griješ im sad sam na griju? Hajde moj, hajde moj, hajde kruh. Përshëndetje Vlora! Falenderoj Kryeministrin e Shqipërisë, të madhin Edi Rama që zgjodhi Vlorën për turin e radhës Bashkia që duam, Vlora që duam, Shqipëria që duam. Dje me lloj-lloj lajmesh u përpoqën të tregojnë dhe të imitojnë faqet e paqëna të kryetarit bashkisë që ftonte njerëzit të ishin në shesh. Vlonjatët kanë treguar që dinë të rinë në krahun e dur të historisë dhe sot në këtë shesh janë duke treguar dhe njerë që duan zhvillimin, që duan prosperitetin, që duan Vlorën, që duan historinë dhe mbi të gjitha, duan Shqipërinë dhe flamurin. Katër vite më parë në këtë shesh, kërkova votbesimin tuaj, sepse isha i bindur që këtë qytet do të ndryshonim të gjithë së bashku, do të bënim në qytet tjetër, një Vlorë të rilindur, por sigurisht, me mbështetje në jashtë zakonshme të qeverisë shqiptare dhe të kryeministrit Rama. Asnjëherë nuk do të mendonim në kushtet të tjera që do të mund të ndërtonim ose rindërtonim me këtë lloj standardi qendrën historike të Vlorës, një nga investimet më fantastike që sezoni i ri turistik do t'a gjejë të përfunduar për të gjithë ata që do të vizitojnë Vlorën në këtë verë. Nuk do të mundim asnjëherë që të mendonim që bulevardi Ismail Qemali
të shndërohej në këtë dimension tërësisht të ri, tërësisht modern, për të paraqitur një vlorë të re turistike, një vlorë të re moderne, një vlorë të re që do të jetë destinacioni turistik i viteve që vijnë. Kujtoni, besoj, ose jam i bindur që shumë nga ju e kanë harruar se si ishte Lungomare 4 vite më parë, por jam i bindur që për secilin nga ju, sot është krenaria e madhe Vlorës, krenaria e madhe e gjithë shqiptarve kudo që janë. Unë duat ju falenderoj të gjithve, duat të falenderoj çdo vlonjat dhe vlonjate, çdo shqiptar dhe shqiptare, që qëndron në krahun e dur të mbështetjes, në krahun e rilindjes së madhe të vlerave, të historisë dhe të ndryshimit të Shqipërisë për ta shndëruar atë në një vend modern që do ta ketë zili të gjithë. Në vazhdim të aktiviteteve të shumta që janë duke u zhvilluar në gjithë Shqipërinë për bashkitë që duam, në Vlorë ka pas një kërkesë të veçantë, një kërkesë nga përfaqësuesit e studentëve dhe ne kemi zgjedhur, ose më saktë universitarët kanë sjell këtu një studente të ekselencës që do të flasë për para të gjithë vlonjatëve, për para të gjithë shqiptarëve, për të rikonfirmuar dhe njerë vëmëndjen e madhe të qeverisë shqiptare për të ndryshuar përfundimisht arsimin në këtë vënd. Eftoj studente në ekselencës të ngjitet në skenë. Një duar trokitje të fort për të ardhmen, një duar trokitje të fort për vlerat dhe për studentët e Universitetit Ismail Qemali. Nderuar Zoti Kryeministër, të dashur bashkëqytetarët e mi, ndihem e vlerësuar për mundësinë që më është dhënë që si studente e re të jem mes jush dhe të them pak fjalë për çështjet që na prekin e na interesojnë të gjithëve, por sidomos neve të rinjve. Këto janë qyteti, universiteti dhe ardhmja. Qyteti është hapësira jonë, shtëpia jone për bashkët. Çdo zhvillim i tij është në funksion të së sotmes dhe të së ardhmes. Por qyteti i Vlorës ka një arterje që e furnizon me jetë. Kjo arterje është rinia e këtij qyteti, shkolla ku krijohen modele, universiteti ku rinia profilizohet e nis drejtimin e jetës së vet. Zoti Kryeministër, unë si shumë të tjerë isha dije në takimin e zhvilluar me studentë Universitetit Ismail Qemali, në lidhje me paktin për universitetin. Gjithashtu kam qenë një prej studentëve që e mbështesja nevojën për t'i kushtuar më shumë vëmendje dhe më shumë mundësi arsimi. Pakti për universitetin është dëshmi e qartë se zëri i të rinjve në këtë vend dëgjohet, merret në konsiderat. Është dëshmi se të gjitha palët e interesuara, qeveria, universiteti, studentët, nëse kanë vullnet të mirë e duan të ecin përpara, mund ta bëjnë këtë. Meqense e kam sot mundësinë Zoti Kryeministër, në emrin tim dhe të shumë të rinjve që e mendojnë si unë, dua të shpreh falënderimin tim të sinqert ndaj jush, jo vetëm për vizionin me cilin e keni ndryshuar dhe zhvilluar qytetin ton, por më së shumti për aftësinë tuaj për të bashkëbiseduar me të rinjt, si dhe për hapësirat e krijuara që ata të artikulojnë zërin e tyre të plot, pa frikë, pa pasoja, përkundrazi, me një bashkëbisedues të dëshiruar për të komunikuar, mësuar, kuptuar e për të plotësuar nevojat e tyre, si që keni ditur ju të jeni. Uroj, por mbi të gjitha besoj, se punët e bëra deri tani do të vazhdojnë të kenë ardhmëri, se rinia që sot profilizohet në shkolla e universitete do të ketë hapësirat e nevojshme për të ardhmen e saj, për të ardhmen e qytetit, për të ardhmen e këtij dheu ton të vogël që quhet Shqipëri. Faleminderit. Përshëndetje Vlora, përshëndetje gjithëve. Në fakt, ky u mendua si një takim rutin, dhe në fakt ashtu është, sepse ne jemi në një tur për bashkinë që duar. Po ka një arsye që ta mësojnë gjithë, pse janë ka shumë njerëz sot. Sepse njerëzit me sytë e tyre kanë parë çfarë kemi bërë ne për Vlorën këto 5 vjet. Dhe kjo është e prekshme, nuk është propagandë. Unë jam nga ta politikanë që nuk i pëlqej propagandat pa provat e dura. Por ne në qeveri i kemi dhënë provat e dura. Dhe Vlora është një shembull, prandaj vlonjatët në një takim kaq masiv na kanë dhënë këtë mbështetje të durë.
Kjo është për të kuptuar për gjithë Shqipërinë që aty ku ka vëmendje nga qeveria, siç e pati qeveria e Tiranës për Vlorën, gjërat u bën realitet. Dhe në këto vite në Vlorë është bërë shumë. Janë bërë shumë projekte madhore. Disa i përmendi kryetari i bashkisë, por janë projekte të tjera për qarkun që janë ëndra historike, po që po bëhen realitet nga Partia Socialiste. Dhe kjo nuk është propagandë. Rruga e lumit Vlorës nuk është propagandë, është realitet që vlonjatët e shohin me sy. Ashtu si edhe rruga Delvin Kardhiq është një realitet që po materializohet për ditë. Gjithashtu janë investime të tjera të mëdha, në ujësjellës, kanalizime, në energji, të cilat po e transformojnë Vlorën për ditë. Mua më dha dhe fati, duke qenë ministër gjatë tyre viteve, që të kontribuoj direkt për këtë mirëqenie dhe infrastrukturë të shtuar të Vlorës. Por ky proces nuk dalon këtu, sepse ne e kemi kryeministin i cili vërtet i ka kushtuar vëmendje Vlorës dhe këtë po e tregon për ditë. Le ta marrin vesh ata që thonë që ne po bëkemi antimiting. Jo, ky s'është antimiting. Këtu është ku do zemra e popullit. Këtu është aty ku bëhet mirë për Vlorën. Prandaj vlonjatët janë kaq të shumë në shesh. Ne jemi këtu kaq shumë sepse ne besojmë te vota dhe tek paqja, jo tek dhuna. Këtu kanë dy botë të ndryshme. Këtu është bota demokratike. Këtu janë njerëzit që mbështesin qeverinë e punës dhe të veprave. Atje janë ata që nuk votohen nga qytetarët, por duan ta marrin pushtetin me dhunë. Jo, ka një shprehje në Kur'an. Kush erdhi me shpatë, vdiq nga shpata. Ne erdhëm me votë, vetëm vota mund na heqë nga pushteti. Dhe Vlora ka treguar që ne jemi shumë këtu, po jemi shumë në të gjithë Shqipërinë. Prandaj u bën thirrje. Të gjithë atyre që na shohin, nuk ka pushtet me dhunë. Kush ka fuqi dhe forcë, le të përballohet me votë. Ne mund kemi probleme, ne nuk jemi të kulluar. Të gjithë kanë defekte. Unë, edhe Edi Rama ka defekte, gjithë ka, por lëre njerëzit të gjykojnë me votë. Defektet tona i diskutojnë vetë. Nuk keni drejt ju të ngrini njerëz me dhunë dhe të merrni pushtetin me dhunë. Ka një shumicë të heshtur që shikon dhe vlerëson. Nëse vërtet jemi aq të keq, le të shkojmë votime. Ama pushtet që të vish me dhunë nuk ka. Prandaj le nga Vlora le të bëj një thirrje të gjithëve. Mbështesni këtë qeveri, mos mbështesni politikën e dhunës, le t'i tregojmë shembullin. Jemi kaq shumë në Vlorë, sepse në Vlorë qeveria ka treguar veten, ashtu si dhe në shumë vende të tjera të Shqipërisë. Dhe njëherë ju falenderoj për këtë mbështetje kaq masive, le të ftojmë kryeministin Edi Rama të bëjë përshëndetjen e dur dhe t'i japim mbështetjen e dur. Fitore në zgjedhjet që na presin. Shumë faleminderit për këtë mikpritje dhe duke parë këtë shesh të mbushur a thua se nesër do të shkonim në votime, mendova se shumë shpejt në pak vite ky shesh do duhet mbledh të gjithë shqiptarët për 110 vjetorin e pavarësisë. Dhe është koha që të fillojmë të mendojmë se si ta largojmë këtë nga sheshi. Kështu që unë e di që Sulua ka bërë shumë për Partinë Demokratike. Por Sulua është një vlonjat i mirë dhe jam i bindur do mirë kuptohemi që ky shesh është i pavarësisë. Ky shesh është i Vlorës dhe i gjithë shqiptarëve. Dhe Vlora dhe të gjithë shqiptarët meritojnë që këtu të kenë sheshin më të bukur
dhe sheshin e mikpritjes të tërëve në ditët kur historia kujton Vlorën dhe Vlora nderon historinë. Tani, ne organizuam këtë takim në kuadrin e ciklit kombëtar të takimeve për bashkinë që duam. Dhe për drejt dje na bën reklam dhe kështu erdhën edhe më shumë se sa ne prisim këtu. Por ne nuk jemi mbledhur këtu sepse të tjerë janë mbledhur gjetë. Ne jemi mbledhur këtu sepse ne qysh se kemi marrë votën e qytetarve, kemi premtuar se do të ecim hap pas hapi me ju, me njerëzit e zakonshëm. Ne jemi mbledhur këtu sepse qysh se kemi marrë votën tuaj për të qeverisur. Pa të tjerë në prehër, e kemi pasur të qartë se mund të qeverisim si duhet vetëm nëse nuk ndajemi nga ju, nuk shkëputemi nga ju, dhe ju kemi juve parasyve në çdo hap që hedhim. Ne jemi këtu sepse kjo është gjëja që kemi bërë. Për ne dëgjimi i njerëzve, vëmendja ndaj njerëzve, të kuptuarit sa më mirë të shqetësimeve, të halleve, të problemeve, por edhe të mësuarit nga njerëzit, është pjesë e punës sonë për ditëshme. Tani, sot sigurisht, jemi këtu për të folur për Vlorën. Dhe Vlora është vëndi duhur për të bërë dalimin, jo vetëm mes shkuarës dhe të sotmes, por dhe mes sotmes dhe të ardhmes. A është kjo Vlora që unë dua? Jo, nuk është kjo Vlora që unë dua. Vlora që unë dua, është Vlora ku aeroporti nuk është një zotim, po është një realitet. Vlora që unë dua, është vëndi ku porti nuk është një fantazëm e të shkuarës, por është pika e ankorimit të gjithë aktivitetit turistik që vjen nga deti. Vlora që unë dua, është vëndi ku përgjatë gjithë teritorit të bashkisë, deri në Orikum, e deri në Karaburun, lulëzon në aktivitetit turistik, dhe ku numri i turistëve është shumë herë më i madhë se sa ky që kemi sot. Vlora që unë dua është vëndi ku Sazani nuk është një ishull i harruar, por është një nga pikat më të bukura turistike të Mesdheut. Vlora që unë dua është vëndi ku Kanina nuk është vetëm ajo që ka historia dhe poezit e bëra për Kaninën na frymëzojnë, por është një nga pikat më të bukura të referimit dhe është një nga destinacionet më të shkëlqyera turistike të Mesdheut. Vlora që unë dua është vendi ku jo vetëm rruga e bën të mundur kalimin përmes gjithë zonës së lumit Vlorës, po ku në dy krahët e rrugës ka zhvillim, ka agroturizëm, ka pika e pika të tëra referimi për njerëz që të nisen e të vinë deri atje për të qëndruar aty, për të shijuar aty, për të gëzuar aty traditës, prodhimeve, mikpritjes së njerëzve të lumit Vlorës. Vlora që unë dua është vendi që ofron mundësi për emigrantët që të kthejnë sytë dhe jo vetëm të vinë për vitin e ri, por të rikthehen për të investuar kursimet e tyre, për të investuar kursimet e tyre në turizëm dhe në agroturizëm, në qytet dhe në fshat, dhe për të fituar nga këto investime shumë më tepër sa shfitojnë nga puna në emigracion. Vlora që unë dua është vendi ku universiteti dhe konvikti nuk është kështu si sot, por është ashtu siç e kërkojnë me drejt studentët, studentët e Universitetit Ismail Qemali dhe studentët e gjithë Shqipërisë, për të gjithë universitetet dhe për të gjitha konvitet e Shqipërisë.
Vlora që unë dua është vendi ku shkolla profesionale është një hapësirë ekselence për të gjithë ata që do të fitojnë zanate dhe përmes zanateve do të hynë punë dhe përmes punës do të jenë në gjendje ta mbajnë me nder familjen e tyre. Vlora që unë dua është vendi ku punësimi nuk është një mundësi vetëm për disa, por është alternativa e vetme për të gjithë. E pra, nëse krahasojmë Vlorën që kemi sot me Vlorën që duam për nesër, jemi shumë larg. Por nga ana tjetër, nëse duam të kuptojmë dhe nëse çdo shqiptar që ka sy për të parë, vesh për të dëgjuar dhe mendje për të gjykuar, do të kuptoj se kush është ndryshimi mes nesh që jemi këtu dhe atyre që janë sot në Tiranë, është ndryshimi mes Vlorës sot dhe Vlorës dje. Vlorës dje, ku nuk gjeje dot se nga të hyje nëse kishte rënë nata, dhe nëse ishte ditë, futeshe në një nga qytetet më të bukur të Mesdheut, njësoj sikur po hyje nga porta e pasme e oborrit të një ndërtimi paleje. Vlora që kishim ndjerë ishte vendi i errësirës. Ishte vendi ku të gjithë vinin për të ikur, ku të gjithë kalonin për të mos ndaluar. Vendi ku familjet nuk kishin një metër rrugë për të bërë së bashku pa rrezikuar të binin në grop. Vendi ku s'kishte biznes të reja, s'kishte shpresë, s'kishte perspektivë, sepse për vite e vite të tëra, Vlora ishte braktisur, sepse ata që janë sot mbledhur për të përsëritur e përsëritur e përsëritur të njëjtin avaz, e kishin braktisur Vlorën një herë për gjithmonë. Por sot, Vlora dhe Shqipëria kanë Zot. Sot, Vlora dhe Shqipëria kanë shumë për të bërë akoma, por kanë sigurinë se janë në rrugën e durë. Pyetini të gjithë ata që merren me biznes në Vlorë apo në Shqipëri. Gjithë ata që kanë hapur një biznes vogël për të punësuar veten, familjen dhe mundësisht edhe të tjerë. Pyetini sa taksa paguarin deri dje dhe sa taksa paguin sot. Pyetini se sa konsum kishte deri dje dhe sa konsum ka sot. Dhe pa tjetër, pyetini dhe se sa më mirë akoma mund jetë, por mos arroni të pyesni kush mund ta bëj më mirë akoma. Pyetini ata që merren me biznes maf. Pyetini si trajtoheshin dje dhe si trajtohen sot. Pyetini sa konsum kishin dje, sa konsum kanë sot. Patjetër pyetini dhe sa probleme kanë sot dhe sa shumë më mirë duan që të jetë nesër, po mos harroni të pyesni kush mund ta bëj akoma më mirë punën në shërbim tyre. Pyetini të gjithë ata që njihni dhe që keni rreth rrotull, që nuk kanë sigurime shëndetësore. Si i merrni ilaçet deri dje? Dhe si i marrni sot? Patjetër që pyetini dhe sa shumë halle kanë sot. Po mos harroni të pyesni kush mund t'u zgjidh hallet që kanë nesër. Pyetini prindrit që çojnë fëmijët në shkollë, në klasë parë, në klasë dytë, në klasë katërt, pestë. Sa ja paguani për libra deri dje?
Dhe dëgjojeni kur të thonë që sot librat e fëmijëve janë falas. Dhe falas do të jenë deri në klasën e 9. Ashtu sikundër pyetini çiftet e reja që kanë fatin të sjellin fëmijën në jetë mbas 1 janarit. Sa është bonusi për bebet? Sa ishte deri dje? Është 8 fishuar për bebën e parë, është 16 fishuar për bebën e dytë, është 24 fishuar për bebën e tretë. Dhe mos harroni sidoqoftë se çfarë mësimi i madh ishte protesta e studentëve të Universitetit Ismail Qemali dhe të gjithë universitetet të Shqipërisë. Ishte një mësim i madh për shumë arsye, por unë këtu po ju kujtoj vetëm njërën. Studentët u ngritën në një protest për të drejta legjitime. Por, si kur më parë, dhe si askund, studentët vunë një vit kuqe, duke e bërë qartë që opozita politike nuk kishte vend në protestën e tyre. Dhe opozitës politike nuk doni të ishinin syt e as bojën. Ndërkohë që në mënyrë të përsëritur studentët e nënvizuan atë që do të dëgjoni kudo ku do pyesni, nga kushdo që do pyesni. Po, kemi shumë probleme për të zgjidhur. Po, kemi shumë halle për të zgjidhur. Po, ka shumë e shumë për të bërë akoma, por ama ka vetëm një fuqi që mund të zgjidhë problemet, që mund të adresoj hallet dhe mund të bëj ato që duhen bërë. Unë dua t'i siguroj të gjithë studentëve të Shqipërisë se protesta e tyre nuk ishte një çudi që zgjat 3 ditë. Dhe se unë dhe ne nuk do të mjaftohemi vetëm me përgjysmimin e tarifave apo vetëm me pagesën e bursave për ata që janë më të mirët apo ata që janë mendim ekonomike apo ata që janë në kategori të caktuara problematika shëndetësore ose sociale. Nuk do të mjaftohemi as me bibliotekën digjitale, nuk do të mjaftohemi as me riparimet e konvikteve, por brenda këtij mandati do të kemi hapur kantierin më të madh, kantier historik për rindërtimin me themel të gjithë infrastrukturës universiteteve, për pajisjen e të gjitha universiteteve me laborator dhe me mjetet didaktike dhe për pastrimin e universiteteve nga pedagog sharlatan, të cilët janë bërë doktor shkencash në Universitetin e Doktoreshës që është tani në Tiranë duke përpjekur të bëjë gjilpëra. Dhe ndërkohë nuk meritojnë të kapërcejnë pragun e universitetit. Nga ana tjetër, unë dua t'ju siguroj, dashur miq, sepse sot jemi në Vlorë. Nëse në këto 4 vite me Dritan Lelin ne kemi bërë për Vlorën atë që morëm përsipër, më shumë se ç'është bërë në të gjitha vitet e transformimeve demokratike të marrë bashku, unë ju siguroj se në 4 vitet që vijnë do të bëjmë për Vlorën më shumë se në 4 vitet që po përfundojnë. Nëse sot ju dhe shumë kush që kam takuar vazhdimisht kur vim Vlorë thot shprehen vërtet s'kishim parë gjë. Ju siguroj se s'keni parë gjë akoma në Vlorë. Do bëjmë për Vlorën
sepse Vlora ka bërë shumë për Shqipërinë, por mbi të gjitha sepse ju që jeni këtu. Dhe shumë nga ata që s'kan ardhur sot sepse ne nuk bëm një muaj përgatitje për të mbledhur njerëzit në shesh. Meritoni dhe meritojnë shumë më tepër akoma. Por mbi të gjitha e përsëris, ajo që meritoni ju, ajo që meritojnë shqiptarët dhe që për herë të parë e kanë me qeverinë tonë, është një qeveri që nuk thot unë i ditë gjitha. Është një qeveri që nuk e lë pas dere ato që ka një halë. Është një qeveri që vjet në lëvizje sa po dikush që s'ka mik, s'ka parti, s'ka para, troket dhe na lajmëron për mes platformës Shqipëria që duam se ka nevoj për ne. Dhe sot këtu janë disa njerëz që unë duat i ftoj. Duat i ftoj sepse janë pjesë e asaj që për mua është themeli i votës që ne morëm dhe i moralit të qeverisë që kemi. Bashkë qeverisja me njerëz të zakonshëm. Hajde pak do. Dhe jam shumë krenar që kundërshtarët tanë kanë aleat njëri tjetrin për të përsëritur të njëjtat avaze dhe për t'i ofruar shqiptarve të njëjtat gjurdhi e rëmuja. Ndërsa unë dhe ne kemi aleat njëri tjetrin, Partia Socialiste dhe Populli i Ndershëm i Shqipërisë. Nderuar të gjithë pjesëmarrës në këtë takim, të dashur motra dhe vëllezër vlonjat, nderuar zoti kryeministër, zoti të bekoft ty, familjen tënde dhe gjithë të dashurit e tu kudo që ndodhen brenda dhe jashtë vendit. Unë jam nëna me vuajtur në Shqipëri. Gjithë jetër u kam shërbyer dy të smurve. Dy djemë vetmi, djalin e vogël e çova 31 vjeç, ka 60 vjet që u nda nga jeta. Të madhin e kam 42. 20 vjet demokraci. Kush e disa heri isha drejtua dhe nuk më afrua asnjë majgjulpere për dy fëmijët e mi. Një nënë e vuajtë e robtuar. Djalin e mathe kanë 22 vjeqë. Dhe me probleme shumë të rënda shëndetësore. Për këtë fakt, unë jam drejtuar platformës Shqipëria që duam. Kisha 22 vite. Dhe sot, platforma Shqipëria që duam, brënda 5 dite, më afroj karocën e djalit, plus da saj transporti që djali me shërbime në qytetin e Tiranës, se për ato probleme ka, më ka afrua në bashkëpunim me drejtorinë e departamentit, drejtoreshë e spitalit i përshëndes, më ka afruar ambulancën që sa herë që unë të ketë nevoj probleme djalimi, ta qojnë në spitalin e Tiranës. Ju faleminderit platformës që duam. E falenderoj zotin kryeministër. Po falenderojmë më. Shumë. Rofsh. Tani imagjinoni çfarë ndryshimi. Ti jesh në podium me doktoreshën apo ti jesh në podium me këtë nën që ka zgjidhur një hall. Falenderoj shumë. Dhe duke folur për shërbimin shëndetësor dhe duke dëgjuar për ambulancën. Deri dje. Helikopteri i urgjencës ngrihej vetëm për emra të njohur. Sot helikopteri i urgjencës kombëtare bën qindra shërbime në vit për çdo që ka nevojë të marrë një shërbim urgjence dhe për çdo ku puna nuk pret. I nderuar kryeministër, halin që kisha unë, ndoshta mund të më ishte zgjidhur shumë më shpejt se sa kur ju drejtova platformës Shqipëria që duam.
kisha për të marrë, më ishte ngatruar certifikata në hipotekë. Kisha nga viti 2010 që nuk po më zgjidhej për një godinë që kisha. Ju drejtua djali më tepër, platformës Shqipëria që duam, dhe me njerë, brënda 5 ditve, mua certifikata mu regullua dhe me erdi përgjitja me post në shtëpi. I faleminderit kësaj qeverie, ju faleminderit juve që na mundësuat, emocionet vëndë saja. Kur dëgjoj këto histori dhe kur i ndjek çdo ditë, se tani më kanë mësuar të gjithë numrin e telefonit dhe deri në 2 mëngjesit jam në zyrën time në WhatsApp, ku më shkruajnë lloj-lloj, po më e bukur është kur shkruan ndonjëri në 3 natës, daku, çfarë bën. Duke i ndjerur këto histori, edhe unë i them, hiç ti si je, po s'po të zëgjumi. Jo, thot, na morin qapë me të skedinat. Po thosha që kur i dëgjoj këtë histori, mendoj se sa mira njerëz, cilve ne ja u kemi zgjidhur hallin, janë zvarritur për vite të tëra, dhe jo vetëm nuk e kanë zgjidhur dot hallin, po askush nuk e ka dëgjuar. Sa mira të tjerë akoma sot zvarriten, dhe ne jemi ende lartë spasuri një administrat e cila tjetë në lartësinë e dignitetit, të nderit dhe të nevojës së këtyre njerëzve. Dhe kjo është një tjetër arsye për të thënë që Vlora që unë dua, Shqipëria që unë dua, nuk është kjo që kemi sot me hipoteka dhe me zyra ku shpeshherë në përkëmbja njeriu të zakonshëm është gjëja më e zakonshme. Por ama nga anë tjetër, është e sigurt që nëse deri dje ishte shumë më keq se sot, dhe këta njerëz nuk kishin asnjë derë ku të mund të trokisnin, sot mjaftojnë 3 minuta dhe me njëherë kanë në dispozicion qeverin, kanë në dispozicion ministrin, kanë në dispozicion kryeministrin dhe problemi i tyre zgjidhet. Të nderuar bashkëqytetar, Vlonja, kemi nderin më të madh që kemi kryeministër Zotin Edi Rama. Ku e problemi? Në shkurt, mora na u lizmi dokumentat e shpura një hipotek në mojnë shkurt. A ty thosht e për 10 dit do të vi qeftikat e pronsis në shtëpi. Shkurt, mars, qërshor, pahardur, beta në zyrët e hipotekës, të agalarët e hipotekës, u detyrova i bëra i melë, Zotit Edi Rama, nuk mora përgjigje. Vajta një hipotekë ishte dite prëmte të shtunën e Edi Rama, do vinte në Vlorë për të marë takim, në mojnë qërshorë më duket mos gaboj, tër ditën e perëndis në zyrat hipotekës dhe më thoshin, do është në përpunim dosja, 4 muaj në përpunim, vajta në shtëpi, unë rova se jemi pleqë, edhe të shtrisha, cërë celulari, hajde merë qeftikatën e pronsisë. Qarë është kjo, e si mundet, ky njeri, kemi fatin e mirë, more shokni, po duat i them një porosi kryeministrit si moshatarë, dashtë të marë porosis, dashtë mos të marë. Ti lërë krunë dhe ti hanë pullët. Të merët me popullin e thjeshtë. Të rojë qeveria, të rojë Edi Rama. Faleminderit. Tani,
Rakia zihet 2 herë, hipoteka ka 4-5 herë zierje të dokumentave, prandaj ka përpunim gjatë. Por po më thoshte zonja që hipoteka është 100% më mirë se çka qënë. Gjithçka në këtë vend është 100% më mirë se çka qënë. Por gjithçka në këtë vend është 100% më keq se çfarë duhet jetë. Dhe prandaj ne jemi këtu që të punojmë dhe bashkohemi dhe të bashkëqeverisim që ta bëjmë këtë vend 100% më mirë se ç'është sot. Faleminderit shumë platformës shqiptarisë që duam. Që nga Sierra Braça, që nga e vogël. Sepse më zgjidhni problemin e pensionit, kisha 34 vite punë dhe mirja pension për 23 vite. Kisha vite që sorollate që në përzyrat e shtetit, por faleminderit shumë platformës që më zgjidhni këtë problem. Çdo që ka një problem me çdo zyrë të shtetit, të mos nguroj të na drejtohet më njëherë. Të mos kërkoj rrugë të tjera, të mos kërkoj miq, të mos kërkoj parti, të mos fusi dorën në xhep. Të na drejtohet me të tjerë dhe me platformën se pash këtë që hypi. Hamë, ke boj me vetë ti më. Ha? Do të flasësh. Çfarë do të thuash? E po se kemi kështu sot. Ha? Jo, edhe boj po të kesh s'ka problem, Viktoria më. Hajde. Falenderoj zotin kryeministër që bëri të mundur platformën për të shprehur problemet ne qytetarët ose populli i thjesht. Prindrit e mi vuanin për 20 vitesh për ujë për të konsumuar në shtëpi. Me të shkruar në platformë nuk vonoj shumë edhe u zgjidh problemi. Pastaj bëm një kërkesë për punësim, edhe unë kam punën time tani që punoj dhe falenderoj kryeministrin, stafin e tij që na bën të mundur që të rregullojmë problemet tona. Faleminderit gjithëve. Bjerë atë që të donë. Hajde këtu, hajde. Hajde po bjerë këtu lartë, bjerë. Hajde lartë, hajde. Hajde lartë se do na thonë pastaj që nuk e lanë të edhi bojën. Hajde. Qa ke? Unë mirë, faleminderit. Ti mirë. Nderime, po të rritë të falenderoj për qa ke bërë për Florën, duhet të flasë ditë me radhë. Jam emigrant, po e mbyllë falenderimi me një falenderim të thjeshtë. Tashti, unë kam një halë, duhet të dish që e shkalla e fundit, jo e para që në gjitha të vitët të them ty direkt. Jam emigrant për 28 vite. Kam bler një pronë. Kam bler një pronë. Në vitin 2010, konform të gjitha ligjeve të kushtetutës së Shqipërisë. Mbas dokumentave të noteri kam shkuar në ZRPP, kam paguar edhe atje. Mbas i paguva të zotin 100.000 euro për tokën që kam bler. Unë e ftohtë bëhet fjalë. Kam paguar edhe 10% si 15 milion lek të vjetra për ZRPP. Kjo ishte 10% si taksa e fitimit, nuk e di. Jam paisur me vërtetim pronësie në atë kohë titulli më i lartë për këtë pronë. Në rregull. Mbas 4 vjetësh, kur kaloj menaxhimin e zonës, më falë se do të hapa ko, po... Jo, po hapa ko këtyre, se unë këtë buka, po kavallë dhe këtyre, se... Për këtë pronë mi jam bërë këto sinja mua. Këta nuk shuajnë për durim, e dyti. Jo, durim edhe unë, lojat jam. Jo, këta këtu, po unë... Të gjithë, ndoshta se kanë këtë... Jemi bje i shkurt, ku e ke halin? Halim. Halim është që unë këtë pronë ma kanë vjedhur ZRPP-ja Vlorë. ZRPP-ja për gjukata? Po, ZRPP-ja më ka shpronësuar me inventim gjukate që unë nuk kam qenë palë, më falë, nuk kam qenë... Më regu, e të gjohë, oke. Unë një jurist nuk jam. Të të gjohë. Në regu. Të të gjohë. Kam ardhur për të investuar në vëndin tim. Tani po ma përkëthen, të të gjohë.
Jo, të them edhe tjetrën, që erdha duke fluturuar dhe mishkulën. Të dëgjova. Të dëgjova. Okej. Kaq. Kaq. Në rregull. Të më falësh, un jam i majt deri në. Nuk ka rëndësi, më dëgjova. Dini, nuk jam. Je në rregull, të dëgjova. Tani të falenderoj se më dhe mundësinë të flas për një aspekt që është aspekti më i dhimbshëm i gjithë kësaj periudhe dhe që ka të bëjë me drejtësinë. Dhe këtu në Vlorë është një nga vatrat më të nxehta. Çfarë njëra nga zonjat po më thoshte i forti e tha si durove dha mua kot më shpëtoi televizori se do kisha se gati e thyeva dha kur pasha atë tha. Mirë ma tha, e di. Edhe ju mirë ma thoni kur më çoni mesazhe ja se nuk i futen burg këta, se këta duhet futur në burg. Tani ne duhet ta dini, ju e dini po mos e harroni, kemi ndërmarr një reformë në drejtësi që askush nuk e imagjinonte. Dhe deri dje të tërë i tërë ky popull, të tëra kazanët, të tëra diskutimet kanë qënë politikanët, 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 dhe askush nuk merë me gjukacit, askush nuk merë me prokurorët, askush nuk i prekte me fjalë, jo me dorë, ata cilët për 20 e kusur vite i kanë bërë këti vëndi atë që të tërë armisht e Shqipërisë bashkoheshin bashkë, nuk do e këshin bërdo. Askush. Ishin të paprekshëm. Qa flasim ne për peshtë mdhej e për peshtë vegjët. Peshkaqenët e këti vëndi ishin në kryet sistemi drejtësisë. Kishin zaptuar të tëra pikat kyçe dhe bënin ditën dhe natën. Në një pakt me këta që sot, me Demek, do shpëtojnë Shqipërinë nga krimi, nga korupcioni. Një pakt që ne ju vëm juve atje, juve në ambronin e nga drejtësia, pasaj se qarë bëni me popullin e thjesht, është puna juaj. Dhe kështu, kjo histori nuk është një. Janë 10 mijëra histori tila. Dhe kështu në Shqipëri, qysh pas fillimit procesit demokratike, janë vrarë 8.000 njerës nga konflikte pronësie. 8.000 njerës, luftë në vete. Vrarë dhe plagosur dhe sakatuar. Kështu në Shqipëri, po ndodha ajo që vetëm ne, vetëm Partia Socialiste mund të bënde. Duke afërbërë shumë qartë atyre gjakajdurve që kishim në koalicion, se ne për reformën drejtësi jemi gati të aprishim dhe koalicionin, dhe mbani mend, të tërë ishin kundra, dhe pastaj të tërë erdhën, koka poshtë, dora lartë, e votuan me 120 vota reformën drejtësi, se ja u mblodhi tjetër kush, jo se kishin në një dëshirë të votonin. Tani sigurisht që padurimi ka arritur kulmin, por mos haroni janë dhjetra e dhjetra nga këta që janë përzën nga sistemi. Ndërkohë që janë të tjerë si ata gjykatësit që i rivran 4 policët që mendojnë se me që nuk e kalonin të vetingun, të marrin dhe që atë marrin tani në fund. Prandaj kemi pasur dhe mund të kemi akoma ngjarje të rënda si kjo. Por ama një gjë t'jeni të sigurt. Po ja u them këtu dhe mbani më të mirë këtë gjë, sepse koha do ta vërtetojë. Këta njerëz nuk kanë mbaruar punë me drejtësinë. Drejtësia që ne duam, dhe ajo çka reforma në drejtësi synon, nuk është thjesht që këta ti pushojnë nga puna, por është që rreth parë të pastrohet palati i drejtësisë, të ngrihet një sistem drejtësie i ri, me njerëz me integritet, dhe këta pastaj do paraqiten një nga një përpara drejtësisë për të gjitha pausitë që kanë bërë. Ashtu si kundër, edhe ata tjerët që ju kanë birë në gojë krimi, ju kanë birë në gojë droga, ju kanë birë në gojë korupcioni, dhe që bëjnë sikur sapo ka rënë nga qielli, na tregon ne doktoresha blerjen e votës, që në qoftë se ka një fabrikë që ka blerë vota në Shqipëri, ajo dihet se kush është. Na tregojnë ne ata kanabisin, e na tregojnë ne ata këtë e atë. Ata janë thjesht hajduti që bërtet kap një hajdutin. Vrasi që bërtet kap një vrasit.
përdhunusi që përtet kapni përdhunusin. Dhe ata janë në panik, sepse ata din shumë mirë. Ata vot nga populli s'marin dot. Por tani kanë dhe halin tjetër që drejtësia e re hapa sapi po vjen. Dhe shumë për tyre do të përgjigjen para drejtësisë. Ti jeni të sigurt për këtë. Dje policia me urdhër prokurorisë dhe me vendim gjykatës u vajti në shtëpi atyre gjykatësve. Atyre që letësuan dënimin e një vrasësi që i mori jetën 4 policëve. Nuk ishte ndodhur kur. Dhe ndodhi. Kështu hap pas hapi gjëra do të ndodhin. Po ju lutem shumë mos haroni se ne po bëjmë një revolucion shtet ndërtues. Nuk po bëjmë një udhtim në det. As po bëjmë një shëtitje në bulevard. As po bëjmë sikur po bëjmë punë. Ne nga një anë po punojmë sa mundemi për transformuar qytetet, për transformuar zonat me interes strategjik për zhvillimin, nga anë tjetër po bëjmë gjithçka për transformuar gjithë strukturën e shtetit. Dhe kjo nuk është një fjalë goje. Nuk është një fjalë goje të ndërtosh një sistem drejtësie nga e para. Nuk është një fjalë goje të ndërtosh një administratë nga e para. Dhe fal protestës studentëve, edhe këtu në Vlorë duhet ta dini, çdo vend i lirë pune nuk do jetë më vendi i tepsisë, por do jetë vend i studentëve më të mirë. Duke ju falenderuar nga zemra për këtë mikpritje të jashtëzakonshme, unë edhe një herë po ju them, çka kemi bërë për Vlorën është shumë pak krahasuar me çka do të bëjmë së bashku për Vlorën dhe për gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit.